تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa salame, të snimin këtira e ma baad. Gjithë lavdiaj të konë vetëm Allahut, ata e lavdrojmë dhe i ishprejhim lavdi, prej ti kërkojmë dimë dhe prej ti kërkojmë falje, kërkojmë brojtet e ka Allahu nga keqe e vetë son dhe nga të këqia të vetë tona, ka e udhzonë Allahu nuk ka kushtë që e dhe ka e devionë Allahu nuk ka kushtë që Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Tij. Selavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e Tij, dhe të gjithë shokët e Tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Më tej, o Zoti ynë ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo mëtej, ne nuk dimë asgjë pas asaj që na ke mësuar Ti, në të vërtetë ti je i dituri, i urtë. Ma Allah, na bajtë të dobishme atë që na kemësuar, na emësuat të që na dobi, dhe na është të diturin. Na përmirëso gjendjen tonë të rësi dhe mos në lërtë në bështetur në vetet tonë asë një qastë. Vazhdojmë me lezimin e librit Umdetul Ahkam të autorit Abu Muhammed Abdul Ghani i bin Abdul Wahid el-Maqdisi. I lindur vitin 521 dhe i vdekun vitin 600 të hijeretit. Allahu en shirov dhe falta ta në falë dhe prindri tanë bet, qithë, muslimanet dhe, muslimanet, besimtaret dhe, besimtaret. dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, gjallët dhe të vdekurit. Më të kemi arritur në këtë liber të hadithi 254, i cilë është në temën e a atyre lojeve të shqitvlerjes që janë të ndaluara. Më thënë, thamë babu me nëha anhu min al buyur apo si se tema do të thon tema po babu ma neha Allahu anhu min al buyur do të thon tema që është për ato loje të shitblerjeve që i kanë dalur Allahu subhanahu wa taala dhe lexuam disa hadithe dhe ka betur edhe një hadith në këtë tem ku ka thënë autori rahimahullahu <coughs> thot an abdullah ibn umar رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع بيع حبل الحبلة. دوت دو ترسمتوت عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سكثان سيد الله صلى الله عليه وسلم إكان دلور شيت ينا بارس بارس وسبارس بارس, بارس. Wa kan kana bay'an yatabaya'uhu ahlul jahiliyya. Dhe kjo ka qenë një shit blerje me cilën kanë punu njerëz të jahilietit. Kana ar-rajulu yabta'u al-jazura ila an tuntaja an-naqa thumma tuntaja allati fi batniha. Do të thonë ka ndodh që njeriu e ka shit devën derisa të lind deveja, pastaj kur të lind ajo të cilën e ka lindur deveja. Kile, inne hu kene jebi u sërif, gjithashtu është përmendur se e kanë shitur dhe ven plak, që ka qenë në barse, bi në të gjilë gjenin, të më thënë kur të lindë, kur të lindë ajo që e kanë barkë, Lëdhi, kur të lindë ajo të cilën e kanë në barkë kjo dhe vej. Dhe më thënë që është në... E, pra, kur të linde ajo dhe që është në barkë në momentalisë në barkë në kësaj dhe si e kanë. Mirë, ky hadith do të tregon për një lloj tjetër të shitblerjeve të ndaluara dhe është prej shitblerjeve që kanë qenë të përhapura në kohën e xahilietit. Kurse xahilia i thuhet periudhës para ardhjes së Islamit dhe para dërgimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të thon para zbritjes së Kuranit. Ajo ka qenë periudhë e xahilijes dhe i thuhet gjahilije, dhe më thonë se në, ato, në atë periud ka sunduar gjahli, që të thëtë injëranca, pra injërancë e gjithanshme në qështjet fejs, në qështjet besimit në zotin, në qështjet besimit në rinxaldi ose në ditën e gjukimit, në qështjet adhurimeve dhe formave me cilat kanë adhuru Allahun, ose format me cilat kanë bërë shirk në realitet, dhe gjithashtu në ligjet e marrëdhënieve mes njerëzve. Do të thonë të gjitha këto ka sundu injoranca. Prandaj është quajtur jahilije, ko e jahilietit. Dhe ato që kanë qenë në atë kohë, patjetër se edhe në atë kohë ka pasur diçka që ka qenë e vërtetë dhe që ka mbetur nga koha e nga koha e Ibrahimit alayhi salatu wa salam dhe Ismailit alayhi salatu wa salam dhe ato i ka përforcuar Islami dhe i ka fuqizuar kurse batili që ka qenë në atë kohë Islami e ka anulu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur me shumë çështje do të thonë të cilat e i kanë kundërshtuar adetet dhe ligjet e kohës së xahilietit dhe në atë kohë ka pas adetet çuditshme edhe disa veprime të cuditshme. Për shumë një për këtyre ka qenë kjo këllo ishit blerjes. Dhe më të shitet ba, bara e barës së deves në barës, që është në barës momentalisht. Dhe më thamë, vicin që e kanë barë, ose me gjuhën tonë, dhe më thamë, lopa, nëse është në barës, edhe me ashtë Ka, ka dy komentimet, dhe thëtë që mështë të komentojve shme njanin, ka dy komentime. Një një ashtë që më marrë vesh me dikan të ashes atë vicin e mësqerës që të të linde kjo lopë, të më thonë, që të të pjellë, dhe të të kjo lopë. Pra të sitet pjellë a pjellës, i bje. Kjo është, ka qenë, dhe më thonë, kjo është një shpjegim i kësaj, që ka dhe më thonë kjo hadith, edhe shpjegimi tjetër është se ka për qëllim të të jepet çmimi, pagesa, pasi të lindë ose pasi të pjell, pjella e kësaj devës. Do të thonë, këto janë dy e, mënyra që mund të ketë qenë ajo, që mund të ketë qenë kjo shit vlerje, do thot. Ka qenë ose tja jashes dhe me këpjellën e pjellës, ose atë që e shetë momentalisht, ose atë që e ble, dhe më thënë e ble ka thon deven, e ble një deve, t'ja japë çmimin e saj kur të pjellë, pjellë e kësaj. Dhe thëtë, pra me afat të këtil. Atëherë, të, në, të dyja këto raste, kjo lojësit bleri është haram. Dhe thënë rastin e parë, sepse shitet diçka që është e panjohur, edhe që nuk eksiston, dhe thënë, atë uh, që e ka në barkë dëveja, atë nuk e di njeri u se çka është momentalisht. Edhe nuk e di a është një ose dy, edhe nuk e di a është mashkull ose femër, dhe nuk e di gjithashtu atë të linde gjallë ose e vdekur. Në të të prandaj shqitja. Kjo dhe më thënë për, për barën momentale. Mos flasim për barën e saj, dhe më thënë që mund të ndodhe që nuk ndodh ajo pjellë. Të më thënë, nëse lindë, për shembul, nëse lindë mashkull, dheve mashkull, atëherë, nuk ka ma ajtë tjetër që bartë, dhe për këtë shkak, dhe më thënë, nuk do t'ja jape asë njëherë. Qoftë këtë vetë malin, dhe më thënë, dheven, ose qmimin. Edhe gjithashtu mund të linde në gordër, ose mund të ngordhe më vonë, ose mund mund të mos mbarte kështu me radhë, do të thonë gjitha këto mundsi janë dhe kjo lloj si blerje në islam është e ndaluar. Do të thonë siç mësuam kushtet e si blerje të të të, të si blerja që tjetë e lejuar, mësum kushte në mësivin e kalume, a, a i diti A i diti kush? Përmenës ose a i ka shkru di kush? Shkru me. Sa janë? gjasht, ose shtat? Shtat, shtat. Po, shtat janë. Shkruani mësimet edhe mësojeni se qëllimi i mësimeve është që të mësohen edhe të veprohet me to. Për ndryshe nëse vetëm prezentojmë mësime edhe kalojmë kohën edhe nuk dalim me diçka më shumë se sa kur kemi hi, atëherë nuk ka dobi. Prandaj përsëriten shumë disa pyetje që janë sqaruar shumë herë, ose përsëritën pyetje për, bëhen pyetje që nëse ishin kuptu disa çështje të mësimeve nuk kish pas nevojë për ato pyetje. Nuk është problem, domethënë me pyet, ata që pyesin kur kanë nevojë le të pyesin, por duhet të mësojmë diturinë, jo ja, vetëm të bëhemi domethënë kështu që të presim të na shërbehet e gatshme, por duhet mundohemi për diturinë, edhe të mësojmë diçka prej saj sepse na bën dobi në jetën e përditshme, dhe gjithashtu është mund të jetë mund vi rasti ku nuk ka mundësi me bë pyetje. Edhe atëherë kurse ti ti ndodhesh në atë situatë ku nuk e di a mund të biesh në halal ose në haram, edhe nuk e kanë më pyet ose mundesh më pyet hoxhën, po hoxha të përgjigjet. Edhe këtë edhe për këtë shumë ankohen. Kurse ti ndoshta hoxha në atë moment nuk nuk është i dedikuar vetëm për njerëzit, se ka edhe çështje tjera përveç përgjigjes pyetjeve. Kështu që duhet me mësu diturin me radhë edhe me baza dhe me kuptu. Me rëndësi është kuptimi i asaj që shpjegohet. Do t'i përsëritim pak më vonë këto kushte, vetëm ta mbarojmë këtë hadith. Do thotë këtu është për qëllim pra, siç që them, ose dorëzimi i devës që ka mashtrim në të, ose dorëzimi i pagesës, që bëhet me afat të panjohur. Dhe në këto të dy rastet, në islam është haram kjo lloj ky lloj ishit vlerjes, sepse ka diçka të panjohur, ose e ka të panjohur mallin që shitet, ose e ka të panjohur çmimin. Në realitet këtu çmimi vet çmimi nuk është i panjohur, por çka është i panjohur? Afati. Afati kur paguhet çmimi dhe afati i pagesës ndikon të qmimi, këta se cili e ditë, thët nuk është njësoj e, ajo që paguhet, dhe më thënë ajo sasi që paguhet sot, edhe e njëjt asasi nëse paguhet pas 5 vjetëve, nuk është njësoj. Prande kur është e pacaktuar kjo e, kjo afat, është i pacaktuar, atëherë dhe më thënë, ndikon të qmimi, Atëherë bëhet qmimi i panjohur. Prandaj, kjo si të është haram. Dhe më thënë, këtë lojt të e se kanë pas njerëzit të gjahiljetit dhe e ka kundrështu islami dhe e ka, e ka anullu për nga meri sallallahu anem sallem dhe gjitha shqitblerjet ose, ose detyrimet që kanë qenë në gjahiljet që janë batil si pas islamit i ka anullu për nga meri sallallahu anem sallem në haqën e lam të mirës dhe ka thonë gjdo hak ose gjdo gjdo detyrim që ka qenë në gjahiljet është nën këmët mija, të më thënë është të shkelur dhe nuk vlejnë ma, përveç asaj që është si pas islamit, ato që kanë qenë me regullat të gjahiljetit, ku shkujt i ka pas borgj, si pas këtyre shqit që janë haram, ose kamata, e kështu me rad, ato gjitha janë në në e në haqjin e lamtumirës. Po, dhe thëtë, që që thamë dhe në mësimin e parë në këtë temë, ajo që duhet të mësohet në temën e shit vlerjes është çka është haram në të. Përndryshe, secila shit vlerje është halal. Do të në esencë, çdo shit është halal. Edhe kjo duke duke i sikur dy aspekte. Do të një aspekt është aspekti i mallit, ose asaj me të cilën bëhet shit vlerja, qoftë malli ose pagesa. Do të të dy anët. Kur themi malli, edhe çmimi i mall, do të thonë të dyja janë në të dy Ajo pasi si bleri është këmbim i dy mandrave. Këmbim ndonjëherë i një artikulli me me ar, do të thonë ose me valuta. Edhe ato janë një lloj malli. Kështu që nëse ë pra do të thotë nëse e marrim para syjs mallin me të cilën bëhet shitbleria, të gjitha janë të lejuara përveç asaj për cilën ka argument që është ndaluar. Edhe mënyrën e shit mënyrën e shitjes ose mënyrën e blerjes, të gjitha janë të lejuara, përveç asaj për cilën ka argument. Prandaj do të them, ë nuk kemi këtu temë çka lejohet për shit blerjeve, sepse të gjitha janë të lejuara, po kemi temë çka ndalohet. Do thotë është ë ajo që ndalohet është më e vogël dhe numri, do të them më i vogël, prandaj Shikohë, prandaj duhet të mësohet kjo. Pra të mësohet këtu në këtë rast të qështja shqit vlerjes, e mësojmë haramin, që t'i ruhemi ati. Pra mësohet e, e ajo që është e mirë, që të veprojmë si pas saj, edhe mësohet ajo që është e keqe, që të ruhemi prej saj. Për ndryshë, si do të ruhemi prej diçkaje, kur nuk e dim prej, prej cilës gjënë duhet të ruhemi. Dhe më thënë takuaja, kanë përmendur këtë të thot dietar të mëparshëm, pra si do të ruhet ai që nuk e di se kujt duhet të ruhet. Prandaj duhet të mësojmë shit blerjet që janë të ndaluara, ther nëse një shit nuk hyn në asnjërin prej këtyre aspekteve, do të thonë se është e lejuar. Dhe baza në Islam për këtë çështje është se Allahu subhanahu wa ta'ala i ka ndaluar e ka ndaluar ngrënien e pasurisë së njëri tjetrit, do të thonë me batil. Dhe prandaj i ka qortu Allahu Kur'an, i ka qortuar ata murgjrit dhe rabinët dhe priftrinët, të cilët i han pasuritë e njerëzve me batil. Do të thonë jo në formë që është halal. Dhe i ka qortu gjithashtu yahudit se han kamatën edhe pse u uh, është ndaluar, do të thonë e ka ndalume, në Teurat edhe ata e pohojnë këtë se është ndalume, ndaluar, mir mirëpo gjithatë, <coughs> e han kamatën. Kështu që do thotë çdo gjë, çdo pasuri që hahet me batil. Qoftë ajo si thon pasuria në vetvete ose ose mënyra e fitimit të asaj pasurie. Do të thonë ka mundsi si të vjen një haram, dhe thënë, qëka i thuet se ha haram dikush, dhe të në qofë se vetë jo qështje, që e ha ose konsumon ose e përdor, është haram në vetë vete, ose mënyra me cilën e ka fituar është haram. Dhe thëtë këto të dyja duhet të mësohen. Prandaj, në lidhe me kamatën, një kanë krasu djetartë në gjithashtu gjdo gjdo mënyrë fitimit haramit me Dëmë thënë në gjdo mënyrë e fitimit që i në gjanë, dëmë thëtë kam qoftë me këmbim, qoftë me, e, si më thënë, me dhënje vullnetare. Dëmë thënë qoftë me këmbim, qoftë me dhënje vullnetare. Përse, cila është e dhënje vullnetare që i e jep dikush, e cila është haram, cila mund tjetë. është, do thot Kënë të thotë dhënie vullnetare kan thon se është do pasuria e fituar me bigjoz me komar do të thon aty nuk është këmbim i pasurisë por është do të thon që e fiton njeriu mirëpo e merr do të thon e merr pa këmbim e merr pasurinë pa këmbim por është haram dhe në të kanë ngjashmëri me kamatën. Do thonë është ngjashme me kamatën. Pastaj këto që janë ndaluar në Kur'an i ka shpjeguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thonë i ka shpjeguar në detaje në hadithe të shumta edhe kanë disa hadithe që përsëriten të njëjtat çështje. Këto janë, domethënë, përforcimi i argumenteve, Uh, Prandaj kanë dalu për nga mirë sallallahu në sërëm shqit ku ka mashtrim ose diçka të panjohur dhe ose kur nuk dihet si është përfundimi, dhe thënë është i panjohur përfundimi përfundimit, uh, sepse kjo loj shqit është si kamar, si, thi... kamar, si bijozi. Dhe më thënë që ose blenë diçka që nuk e di se në fund që ka do të fitosh. Dhe nuk e di që ka do të marrësh në fund. Se mos jet mos kuptohet fitimi. Do thot ble, blen diçka, por nuk është 100% çka ke është sigurt se çka ke ble. Do thot kjo është një lloj i bixozit, i komarit. <coughs> Dhe e, për shembull, si as kjo kur nuk, nuk e di, nuk e di çka do të marrësh ose nuk e di a do ta marrësh ose jo. Ës për shembull kan përmendur nëse shitet robi që ka ikur, ose gjithashtu e, kali ose deveja e humbur ose lopa e humbur. Do të thonë dikujt i ka hub kali, edhe vjen diku, sot unë ta blej. Do të thonë nëse e gjej jashtë imi dhe e blen me një çmim. Kjo është komar. Do të thonë ka mundsi ta gjej, ka mundsi mos e gjej. Do thotë kjo form e shit vlerës është haram. Për gjitha shit vlerëve haram, harami maj i madh, cili është? kamata. Pë, kamata është harami më i madh prej të gjitha llojeve të marrëdhënieve ndërmjet njerëzve. Dhe pse është, do thotë sheria e Allahut subhanahu wa Teala është me urtësi të plotë, hikmetun baligha, do të thonë në të ka urtësi të përsosur. Pse është kaq haram kamata? Do të thonë ku e më çpërmendet se është mëkati më i madh prej mëkateve do thot në pasuri që janë, sepse për kamat detyrohet nevojtari. Të më thënë, që ka nevoj për që të marë para, dhe të të është i detyrum, të shkojë e të pasuniku, të pasaniku, dhe të të i pasuri, që të marë, të marë, dhe më thënë, atë që ka nevoj, dhe të paguaj kamat. Kështu që keqë përdorimi i nevojtarit, është më kati maj madhë. Se për ndryse të këto tjerat, nuk nuk është më thon nuk është e domosdoshme do thot të, të forma të tjera të të haram as një natal nuk e ka të domosdoshme por të çështja e kamatos ndonjëherë ose shumë herë ai pala që e paguan kamatën është i detyruar do thon prandaj është harami edhe më i madh edhe është padrejtësi do thot ndaj nevojtarit. Dhe një herë ë dhe një disa qos, kjo është do të thonë që duket dami është i dukshëm te këto te këto shembuj që i sollëm dami prej tyre është i dukshëm do të thonë kemi thënë që çdo gjë që ka dëm në të e ka ndalu seriatit. Te këto çështje që janë ndaluara, këto disa shembuj që i përmendëm është dami i dukshëm. ë mirë po te te ndonjë lloj nuk është aq i dukshëm, do të drejt për drejt. Ka nevojë për hulumtim. Për shembull te çështja e mashtrimit, do të te këto gharar që quhet, çka do thotë mashtrim, të më thanë se kur nuk është i njohur përfundimi, si së thamë, nuk është 100% i ditur se si do tjetë përfundimi. Këtu dami është maj vogël se dami i kamatas, prandaj, dhe thëtë në disa raste të ngushta, është lejuar. juar. Të më thanë bej ullë gharar, të më thanë gharar, pra nuk e ka kuptimin e mashtrimit, dhe thëtë jo se dikus i mashtronja hedhë dikuj tjetër, po është puna se ka mundsi njeriu vetë të mashtrohet ose të dy palë të mashtrohen. Do të thonë ka ka hapësirë për diçka të panjohur, që nuk do të dihet se si do të jetë në fund, do të thonë si të bledhja. Kjo pra është haram, kuptohet. Mirpo në disa raste që janë shumë të kufizuara, është e lejuar për shkak se ka ekziston nevoja e madhe mes njerëzve. Do të thonë ka nevojë për për këto dhe do ta sqarojmë me shembull, do ta shihni se se si është kjo, do të them ku është dobija këtu. Kurse, si them kamata do të thotë nuk është e dobishme. Do t'i sqarojmë shembull të më vonë, do të them mos e ngarkoj më shumë. Edhe një herë vetëm ti përsëritim kushtet që një shit blerje të jetë përmendëm se ka 7 kushte. Për këto kushte, vlenë për, ose mund të ndajmë dy grupe, që ti imanin me në më, më mirë. Dy grupe, dhe të të grupi i parë, i kushte, 3 janë, tre të parat, janë që kanë të bëjnë me ata palët, shqit blersin, të më thënë shqitsin dhe blersin. Pra kushte që kanë të bëjnë me shqitsin dhe blersin. Kushte i parë është, et të radhi, dhe më thënë që të jenë të knaqër për të jenë të pajtum, më sveti, po, të të pajtuar, illa en të kune të gjaratën, en të radhin bejnëkum, dhe më thënë përveç nëse është trekti me pajtim të, nga të dy partë për e jush. Kushti dytë është që të jetë të ketë lejuar aj manipulimin me pasuri. Dhe që ka do thotë, kush nuk e ka atë lejume, Në të një qmenduri, ose fëmija, që është në në e pubertetit, ose robi. Pra. Dhe të të ata nuk mund të bëjnë bojnë si të blerje, pra ndaj kushti që tjetë si të, të blerje atë tamam, dhe më thënë duhet tjetë që i lejohet të sarruf, ruf, thënë që të manipulojnë në pasuri. Dhe kushti i tretë, që ta posedojë, barakallafik, dhe më thënë tjetë posedues i asaj që shetë ose që ble, e, dhe më thënë asaj që shetë ose qmimit, dhe më thënë të cilin e jepë, dhe tjetë posedues, ose tjetë në vendin e poseduesit, dhe thënë i autorizum nga poseduesit, ose pronari. Dhe grupi i dytë, tre kushtet tjera janë që kanë të bëjnë me, me vetë, dhe thëtë, atë për cilën bëhet si të blerja. Të më thënë, atë për cilën bëhet marveshja, që do të thotë mali që blihet dhe cmimi që paguhet. Do të thotë përket, ka tri kuste tjera, ose katër, do më thënë katër, pa atër dy kuste të fundit mund t'i bëjmë një E, tjen, do të thotë mali që blihet dhe cmimi që jepet, tjen që lejohet përdorimi i tyre. Do më thënë, në vetvete, ato të jenë të lejuara që bën të përdoren. Do thënë, atëherë, ato që nuk lejohet të përdoren, siç është për shembull alkooli ose droga ose mishi i derrit të kështu me radh, ose për shembull kandales për shitjen e armëve në kod fitness, do thënë, kur ka fitness ose kështu, do thot ajo që nuk lejohet të përdoret, nuk lejohet të shitet as të blihet e dyta, kushti i dytë është që të ketë mundësi ta dorëzoj secila apo, do të thënë të jetë në gjendje që ta dorëzoj ai shit si mallin edhe blerësi çmimin, do të thënë të ketë mundësi ta ndorëzojnë. Mos jetë, do të thotë, siç tham, me asit kalin që ka ikë, për shembull, sepse nuk mundet me ta dorëzu. Ose sikur ky është shembull këtu, ti ashese ja pjellën e pjellës, do thot që nuk dihet edhe kjo momentalisht që do të pjellë, nuk dihet se qka do tjetë, mos flasim për atë tjetërën. Dhe kushti i tretë që e, qmimi dhe mali tjenë të njohura. Më thënë këta i përmendëm si dy kushte, do të tjetë mali i njohur, dihet se qka shitet ose qka në staj që blihet, dhe tjetë qmimi i njohur, më thënë, të dihet saktësisht se çka do të jepet për atë e, për atë bilerje, vektu, si tham, hynëve, që të dhe këtu, si së thamë, hynë edhe afati që i njohur, më thënë dihet se me qëfar afati. Prandaj, edhe shqitja me, me pagesën në dorë, ashtë e lejuar, nëse merë në të dy partë, edhe shqitja me vonesë, ose shqitja me këste, më thënë gjitha këto janë të lejuara nëse janë të definuara qartazit. Tjetër,

Transmetohet nga Abdullah ibn Omer, radhi Allahu anhuma, se i dërguari Allahu sallallahu aleyhi wa sallem, e ka ndaluar shqitje në frutave, derisa sa të shfaqet plëtsimi tyre, ose, dhe më thënë, pjekuria tyre. Po. Thot, ja ka ndaluar shqitësit dhe blersit. Dhe më thënë, këtë shqitë blerja kam haram dhe shqitësit dhe blersit. Së mundet me thënë, se me thonë a i shqitë si u pajtu blersi, dhe më thonë edhe në këtë mënyrë. Ose me thonë blersi, e, e, di se hala këto molat, dhe më thonë, ose është këtu për qëllim hurmat, e di se nuk janë sigur akoma, nuk dijet se si të tjetë përfundimi fundimi të tjene, po unë pranoj ti blejk shtu, pra e ka ndalu edhe shqitësin, ja ka ndalu këtë shqitë blersi edhe shqitësit edhe blersit. Dhe hadithi tjetër që sjaron më shumë këtë hadith, كفان عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار حتى تزهي كثان كنتالو بن صلى الله عليه وسلم أنس بن مالك رضي الله عنه ثوت إدر الله صلى الله عليه وسلم أن الأندلوة كانت فروتها حتى تزهي قيل وما تزهي كنتان تشخاذة تزهي ka thënë hëtta të ahmerra e u të sfarrë. Të më deri sa të bëhen të verdha, ose bëhen të bëhen të kuqe. Dhe ka thënë, pra për nga sallallahu në sëllëm, ra ejte, idha mena Allahu thëmerate, bime jes të hillu ahadu kumale a khihi, ka thënë, më të regoni, nëse Allahu i pengon këto fruta, atëherë, me qëfar të drejte, ai e merë, dhe më e bën halal, pasurin e vlajt vetë. Do thot këto dy hadithe ndalojnë në këtë lloj të shit që është shitja e frutave që janë në, në deg, por përpara se të shfaqet pjekuria e tyre ose plotësimi i tyre. Do thon se cila prej frutave, edhe fryteve në përgjithësi, ka faza të zhvillimit. Edhe në secila prej këtyre fazave ka rrezik. Pastaj kur vjen faza e fundit, para pjekjes përfundimtare, më thënë, para se të arri koha e vjeljes, është faza e fundit, atëherë në atë fazë është sigur, dhe më thënë, kuptohet se si do jetë cilësia e atyre frutave. Dhe më thënë, këtu flasim për hurmat, po kjo vlen për të gjitha lojet e, e atyre prodhimeve bujtësore, prodhimeve tokës, dhe të, të, të Ka në faza të ndryshme, do ka rreziqe ndryshme të zhvillimit. Dhe kur vjen fundi, kur plotësohet, do rritet si duhet. ë pra ka rrit në fazën e fundit të rritjes, edhe ka mbetur për shembull disa ditë që të vilet, atëherë lejohet shitja e saj, kurse përpara kësaj është e ndaluar. Dhe këtë e kanë dhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka treguar arsyen pse ndalohet kjo. Ka thënë që nëse i ndodh një një dam që e ekziston rreziku do të thotë shumë, i ndodh ai dam, aty në at, atyre që i ka blej do të thotë ose një pjesë të atyre, atëherë me çka e bën halal njeriu pasurinë e vllajt vet. Si e ka marrë atë pasuri, edhe llogaritja është halal për ta, kur nuk ja ka nuk mund t'ja ja mallin, do të thon ashtu si e ka kërkuar ai blerësi. Edhe gjithashtu kjo mund të jetë shkak për për konflikt. Do të thon patjetër se më në fund nuk e di kush prej jush është marrë me bujësi, me lavërtari do të thot ose pemtari, Në të të kuptonë se në disa faza, edhe pse duket, për shemull, fruti i mirë, ka mundësi që në atë fazë ngecë për parimi, për shemull, ose mund të ndodhe një smundje, krembo, ose miza, ose të tjera, ose mund ndodhe në atë fazë, sidomos të dhe me kënë fillim të vejrës, e dini se bje breshër shumë për shemull, të shembul, dhe më thënë edhe nëse i prekë shembul më se unë në fëmiri, më dhe të kam punu në atë dritim, edhe nëse e prejkë brejshri një më atëherë rritja esaj, e saj dëmtohet, më thënë vazhdojnë që të rritët shtrembërt ose nuk rritët dhe rinë fund, më thënë në këtë fazë kërë është duke u rritur, pra nuk është shfaqë përfundimi i saj. Se për hurmat, ka thonë për nga mirë sallallahu hanësillem, hëtta të zhu, ose të zhi, dhe më thënë, deri sa të, me thënë, të lullzoj, ose të zbukurohet. Kam thënë, kam thënë si, që kanë është ajo, Ka thënë, dhe më thënë, deri sa të zverdet, ose skuqet. Hurmat, dhe thënë, kur janë, kanë fazat ndryshme dhe si cila faz ka emër, në gjurë në rabë, edhe në këtë fazën kër i thuet busër, të më thanë, për para zbutjes, e të njëse ne i hapë më të zbutra, për ne kemi pa vetëm në paketa kështu, kurse në deg janë, dëmë thënë njëherë, dalin edhe ato, dëmë thënë si kokrat vogla, pas taj duke u rritur janë në gjyri e shile, dhe më në fund, kur plëcojt rritja tyre, disa loje bëhen të verda, disa bëhen të kuqe. Edhe pas kësaj, atëherë mbetet vetëm zbutja që të bëhen rotab. Dëmë thënë, Përëndaj, në këtë fazë, nuk ka rreziqe që të prishet, më. Do të thonë se vetëm ngel të zbutet edhe të vilet. Andaj ka thënë deri në këtë kohë nuk lejohet të citen. Andaj prej këtij prej këtyre haditheve kuptojmë se që sa ndalohet citja e fryteve derisa të shfaqet plotësimi i tyre. Dhe Ndalesa do më thonë pavlefshmëri e sidblerjes. Do më thonë e ban sidblerjen të pavlefshme. Do më thonë me që kanë ndalesë edhe nëse kanë doðhur, do të ajo sidblerje nuk është ligjë, ligjerisht e vlefshme, do të thotë në seriat. Këtu në hadith, thue, pra duhet ta kuptojmë të argumentet e shariatit si rregull. Ka arg, thuet, do të thonë në në tekstet e shariatit, tekstet e shariatit në ajet ose hadith, ka argument shprehimor dhe argument kuptimor. Do thot, diçka që thuhet aty në tekst, prej asaj argumentohet një normë. Përsëm këtu ka ndaluar shitjen e fryteve derisa të sfaqet, do të thon, plotësimi i tyre. Çka do thot? Pra, shprehimisht është ndalesa për shitje në këtë periudhë. Dhe kuptimi është që lejohet shitja në pas kësaj periudhe. Do të thon lejohet shiten para vjeljes kur është kuptuar se është thosur, do të thon, fryti. Është qartë. Dhe më thënë, argumenti shprehimor, pra i drejt për drejt, fjallë për fjallë, anë se ndalohet, deri sa duket e, kjo, dhe më thanë, përmirësimi ose plotësimi. Kurse, si pas kuptimit, hadithit do tëtë që kur duket plotësimi, atëherë lejohet e, shiten, edhe pa u vjelë, edhe pa u përfundu, sepse atëherë rëziku për dëmtim është minimal ose nuk eksistonë. Argument se është është faqë plotësimi të hurmat, ka thonë për nga meri sallallahu alai sallam, kjo është tekstualisht, në thëtë, kur të bëjnë të kuqe, ose të bëjnë të verdha. Kurse në disa pëjmë, për shembul, ashtë, arg argumenti është ndryshe. Më thëmë, ka mundësi të marrin tjetër në gjyrë, ose janë, edhe, edhe mëtej janë jeshile, mirë po, është kuptu se ka përfundu rritja atyre, edhe atëherë fillojnë të skuqen për shumë mollat. Dhe thëtë, para se të fillojnë të skuqen, është kuptu që është, është përfundu thët, të zhvillimi i tyre. Dhe më thënë, këtë hadith gjithashtu ka ndales për ngrënjën e pasurisë njërzve në hakë. Pa pa hak të plotë, thotë. Edhe në qëfë se ka marveshje mes të dy palëve, më këtu e ka ndalu të shqitsin edhe blersin. Dhe të të dhe nëse pajtohen të dy palët, prap ndalohet dhe të ngrënja e pasuris me batil, ose me pahak. Pastaj në hadithin e radhës, كثان عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المزابنة وهي أن يبيع ثمر حائطه إن كان نخلا بتمر كيلا كثان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سكثان يدرقوا رضي الله صلى الله عليه وسلم إيه كان كت تشوهت مزابنة Wa hiya an yabi'a thamara haitihi in kana nakhlan bi tamrin kaylan. Pra që ti shes frytet e kopshtit të tij, nëse janë hurma, ti shes me tamr, do të thonë me hurma të thata. Tam kur kur përfundon zhvillimi i hurmës quhen busr. Pastaj kur zbuten quhen rutab, pastaj vilen edhe thahen, kur thahen quhen temr. Të më thënë, kanë dalu që t'i shese ato frytet që i ka në bache, ose në kopsht, t'i ose të ara, të më thënë, t'i shese me hurma të fata. Të thëtë ka edhe kjo ndodhë që njerëzit kanë nevoj për ushqim, për shembul, edhe do më mëshit një pjesë të të vjelave të ti, edhe përpara edhe pse nuk i ka vjet, dikush ka, do thënë, prej rekoltës vitit të ka diçka rezerva, edhe ka mundësi me ta bëjë shit Por kjo ndalohet. Pastaj tjetra, ka thënë wa inkana karman an yabi'ahu bi kaylan. Gjithashtu nëse bëhet fjalë për rrush, ndalohet ta shesë me rrush të thatë, me stafidhe, dhe thënë me me pesh të caktuar. Wa in kana zar'an an yabi'ahu bi ta'amin. Edhe gjithashtu nëse është ndonjë e mbjell tjetër, për shembull drithër ose ndonjë lloj tjetër i të mbjellave, ta shese me e, sasi ose me pesh të ushimit. Neha an zalika kulluhu. Do të thonë gjitha këto i kanë ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo fjala muzabana, arabisht do thot ë si më thon shtyrje. Pra me shtynjan i tjetrit prej hakut të tij është për qëllim. Dhe e ka shpjeguar çka do thot kjo shtyrje ndërsiell, ka thon që ti shes hurma, nëse bëhet fjalë për hurma, ti shes ato që janë të pavjela akoma, ti shes me hurma të thata. Dhe kjo është pra ka që njerëzit din t'i vlerësojnë se sa mund t'jetë pesha e tyre. Thënë, ndeg, ke, në thëmë, kërë e se ndegë, këtë fazën e fundit, e di sa mund t'jetë pesha. Edhe thot, këtu mund t'ketë për shumëll 50 kg, edhe une t'jap kaqë, do thot, sa banë ata kur thahen, për shumëll, edhe t'jap kaqë, edhe ti t'mi apës këto kur t'i mbledhës, kur t'i vjeles. Kjo e, edhe tjera, edhe rusi, gjithashtu, me rus të thatë, edhe ushqimet tjera, përse unë drithër me mjel, shembul, ose drithëri që nuk është i korur me, me drithër të pastruar, shembul. Dhe më thënë gjitha këto, kanë dalupin nga mirisë sallallahu sallam. Dhe pse është ndalesa këtu? Sepse, këtu, do të të ketë pa tjetër kamatë. Do të thonë këto lloje që janë përmendur këtu janë prej llojeve të mallrave në të cilat ë merret në konsiderat kamata. Do thotë ka përmend pejgamberi për sallallahu alejhi dhe sellem, do të thënë, e, hurmat me hurma, e, grurin me grur ose ose elbin me elb edhe kripën me kripë dhe arin me arë dhe argendin me argend që t'jen në sasit njajt ose në pesht njajt edhe nëse ka dalim atëra jo është kamantë Edhe në këtë rast, nëse i këmbejn hurmat, gjithashtu edhe rusi i thot, me rusi thot, shitet. Por nëse është, nëse ka ndryshim në sasi, atëherë a i ndryshimi është kamat. Dhe në këtë rast, kër bëhet kjo si të blerje, ka ose e din, dhe më thënë të dipalt, që ka dalim në sasi. si. Dhe më thënë e din, në pas të dëritjes, e di se sa të tjetë pesha e kësaj, ose sasia e kësaj, dhe merë ma shumë ose më pak, në më të në qëllimisht. Atër pa dyshim se kjo është kamat. Po se ka mundësi që nuk e dinë, në më të nuk dihet taktësisht a janë barabarta ose ka dalim. Dhe regullin shërjalt është ajo që nuk dihet se është e barabartë, e ka hukmin e njajt ose dispozitën e njajt, si kur kur dihet se nuk është e barabartë. E qartë? Të më thonë ajo që di, nuk dihet se janë të barabartë. Këto loje prej malra, lojet maldrave që hynë në temën e kamatës. Nëse dihet se sasia ose pesha nuk, nuk janë të njajta, është kamatë, dhe kur nuk dihet sigur që janë të njajta. Pra nuk dihet se janë të njajta, atëherë gjithashtu është njësoj sigur, kur dihet se nuk janë të njëjta. Prandaj është haram. Dhe këtu ka mashtrim për njërin pal me do dojë mos. Do të thon ai do të japë njëni ato të gatshme, do të thon të thata ose të përgatitura ushqime, do të thon miell, ka mundësi me dhon. Dhe pastaj ose do të marrë më shumë ose do të marrë më pak. Edhe me marrë njësoj, kjo është thuj se e pamunshme, Prandaj ose do të marrë më shumë ose më pak me dijenin e tyre ose pa e ditur. Do thotë në vend të dy rastet është haram dhe hin në kamatën. Për kësaj ka përjashtim. Këtë që thash pak më herët. Ka përjashtim për një sasi të vogël, dhe ajo sasia e nisabit. Domethënë sa është nisabi i zakatit në këtë të vjelat ose të korurat, të më në atë sasi lejohet, sepse nevoja e njerëzve, të më thënë, është shumë e madhe, të më thëtë në këtë rast, si që thamë, se ka mundësi dikush kam betur pa ushqim, edhe ka edhe përshemullë dhe disa javë ose disa mujë deri në vjelje ose korje, edhe në këtë kohë, të më thënë, nuk ka mundësi tjetër me blejë përshemullë ushqim, edhe atëherë lejohet në këtë mënyrë, të më thënë në sasi të vogël. Edhe prandaj, kur është sasia e vogël, ajo pjesa e mashtrimit, si me thonë, ose pjesa e dalimit, mund të jetë shumë e vogël. Prandaj, në shumit se në rastëve dhe njerëzit nuk e ëh, do të më thënë, nuk e bën të madhe atë temë, edhe e falin, edhe nëse është ka ka hup pak, do të thonë, atëherë thot nuk ka problem vetë për për aq. Do prandaj në këtë rast, seriati e ka leju për shkak të nevojës së njerëzve dhe për shkak të sigurisë prej fitness ose grindjes në këtë temë. Se kur është pra secili e di që ka marr pjesë në shit blerje të lloj e di se do një herë del diçka humbje, po pa, për pak thu, domethënë nuk e bën të madhe atë çështje. Po tjetra dhe tjetri hadith që është i ngjashëm me këtë. كثن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال راه ترسمتوتن جَابِرٍ بن عبد الله رضي الله عنهما كثن نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المخابره والمحاقله وعن المزابنه لم كان دلواتن عمير صلى الله عليه وسلم كثر شيء شدو تيش برا مخابره شدو ساشت me e me një tjetër çështje që quhet muzara, do të thon me ortakri në në punimin e tokës. Ortakri në punimin e tokës. Si janë si, këto? Person vjen dikush që është i aftë në bujqësi, në punimin e tokës dhe vjen te ai që ka tokën, edhe i thotë, "Dëmë unë ta bëj punën, dhe atëherë që të merem i veshë për kështu 50-30% me nda, ose me me përçindje të caktuar. Më thënë, manë funë, kjo është e lejume. Dhe të të e bëhet fjalë për fitimin e tokës shkabjen, manë funë, që ta kënë të caktuar përçindje në ndarjes, prej ati fitimit në përgjithësi, kjo lejohet. Mirë për muhabera, është që të vi një, dhe më thënë që ka aftësi për bujësi, edhe t'i i thot pranarit të arës, ose kopshtit, t'i i thot që ta punoj unë, dhe gjy, këtë gjysmën e arës, që ka fitojnë fiton për kësaj pjese, dhe më thënë këne në lindje që është, ose kjo që është në përëndim, është e jotja, kurse kjo që është, kjo tjetra është e imja, ose, ose ma ose ma shumë, Do të më thonë nëse pjesa për në shembull të një orë është si në kodër, do të thonë pjesa e sipërme është e imja, kurse e poshtme ajo ti ja kështu me radhë. Kjo është ndaluar. Dhe pse është ndaluar? Besoj që është e dukshme edhe kjo. Pra kur bëhet fjalë për të vjedhat e gjithë orës, bashkarisht, bashk, do të më thonë, pastaj ndahet ajo për gjysmë për shembull. Atëherë nuk ka asë një këta. Por, Nëse ndahet ara fillimisht, atëherë mund ndodhin grindje dhe konflikt, konfliktet të shumta. Se për shembull e njeh mirë tokën edhe edhe bimë të kështu me radh, ka mundësi që e zgjedh atë më pjesën më pjellore, ose pjesën ku i bie dielli më mirë ose uji e tjera e tjera tjera. Ose ka mundësi gjatë punës, domethënë nuk e punon atë pjesën e pronarit, se e punon pjesën për vete, edhe do thot këtu ka hapësir për konflikt dhe është e ndaluar. Edhe muhaqala është e ngjashme sepse haqqi i thon tokës që është e mbjellur. ë do thot është për qëllim, do të thon që të ndahet toka, jo të ndahet rekolta e asaj. Dhe wa anil muzabana, edhe për këtë folëm, muzabana do të thon Uh, që mi këmby atë, uh, dhe thën, frutat e thatë me këto që nuk janë vjelë. Dhe, ka thënë, wa anë bej, bej i thëmarati, hëtta jep duhe salahu Edhe, ka ndalu, dhe më thënë, shqitje në frytëve, dhe risa të duket qartë, dhe më thënë, pjekuria se plëcimi i tyre. Edhe për këtë folëm, wa alla ju illa bid dinari wa dirhem. Dhe, kanë daluar, më thënë që të shiten këto në ndë një mënyrë tjetër, përveç se me, me dinar ose dirham. Të më thënë që mos ketë kamat, të më thënë nëse është këmbimi i hurmave me hurma ose grurit me grur, dhe thëtë nuk, si dhe kur nuk është e njohur sasija, si që sjaruam, ka dhe tjetër, ka, dhe më thënë tjera hadithës si që është përmendur, ose kanë përmendur dietart thot se në ket bëjnë pjesë edhe shitja për shembull të grurit pa sim. A di s'ka të thon me me si. A di s'ka të thot të si atë gruri. Thot të pastrohet të nxirren farat, sepse fara e grurit është e mbështjell me me një lëvorë. Ima Maliku për shembull e ka ndaluar këtë nëse pra ose se shënzier, më thën kokra nga kalliri ose nuk është pastruar nga lvozgat të këmbehet me të pastrume. Ose gjithashtu për këmbërat që janë lvozg me arrë të pastrume, më thën këmbimi nuk lejohet sepse do të ka ka hapsir për manipulim të sasive. Dhe më thënë, nuk mund të bëhet 100% sasia e sakt. Ose, ose rusi i thatë me rus të freskët. E Dhe në këtë e kanë thutë gjithashtu këmbimin e mjellit me grur. Dhe më thënë, mjell me grur, ose bëjnë të në mjell, dhe thënë, grur, pastaj në këmbim me marë mjell dhe krunde, pa e ditë se sa lëshon aj grush që ka vënë. Dhe më thënë, kjo është problematike për shumë për e fshatarve tonë që e korin grurin edhe e qojnë në mulli, por nuk bluhet gruri tyre. Dhe mm -hmm. i caktonë a i pranari i mullirit se sa i takon mjellë dhe sa krunde. E dhe këtu ka hapsir për mashtrim, pasi ato se cili grur që e qojët aty nuk është njësoj, nuk jepë, dhe më thënë, mjëllë njësoj, edhe ose, dhe thënë, mund të dëmtojët ose aji që e bje grurin, ose mund të dëmtojët këj pranari i mullirit. Dhe thëtë, këmbimi i mjëllit me grur, gjithashtu, është hinë këtë muhaber ose muhaqale ose muzabene, që, që e ka ndalu për nga meri sallallahu në sëllem, Prandaj këto ka thonë të shiten ose të blihen me dinar dhe dirhem, do të thonë me para dhe në të nuk ka hapësirë për konflikte. Dhe ka thonë illa al-araya, përveç kjo që është araya, që është një temp pak më vonë do ta do ta shpjegojmë inshallah. Siç tham, në sasi të vogël, në sasi të vogël që njeriu, do të thonë njerëzit kanë nevojë, patjetër, pra nëse kam bet person diku të pa ushqim edhe nuk është afru kohën e djeljes ose koha e korjes edhe nëse e korë grurin pa u mirë dhe më thënë është i prisur Atëherë, ka mundësi të shese një pjesë të grurit që është deri në khamse e usuk dhe më thënë në pes wesak si që është të sjaruar të tema e zekatit dhe më thënë pes wesak është një sabi, e kur obligohet zakati, do të thonë deri në këtë sasi lejohet të bëhet këmbimi për rastet këtyre nevojave. Presojmë që në qenë këto të karta, pasta i hadithi tjetër, asë në lidhje me shqitjen e qenit edhe pagesa e zinaqares ose prostitutes dhe po ashtu pagesa e falxorit, kështu me ratë, ato në shalba, në takimet e radhës me lehem dhe me ndihmën e Allahut. Presojmë të të këtë qenë qartë kjo, sepse kërkon për qëndrim dhe kuptim, edhe shënim, edhe mbajtje mend, dhe kërkon të thëtë është që është e nevojshme dhe do mëzdoshme për muslimanin që ti di këto, që edhe se cilën tem tjetër që vjenë,